Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, mirë se edhe në misionin këtë vështrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Unë sot kam ftuar kreun e Ballit Kombëtar Demokrat, zotin Artur Roshi. Zotin Roshi, mirë se edhe në misionin këtë vështrim. Faleminderit për ftesën. Arsyeja që ju kam ftuar unë sot lidhet pikërisht me polemikat që kanë gjallur dekorimi i 67 ballistëve nga Presidenti i Republikës. Pse ky dekorim radh parë? Unë them që është një dekorim i merituar, por i vonuar në fakt. Me gjitha të vlen që të vlerësojmë kurajën e presidentit për ta bërë një veprim të tillë, duke ditur se një veprim i tillë, pavarësisht se është në përputhje me të vërtetën, por që do kishte reagime duke qenë që e majta është shumë sensibël për sa i përket mosqedimit të historisë falsifikuar. Pra ata kërkojnë ta majnë të shtangët historinë falsifikuar që kanë ngritur në kalin e betejave të votave elektorale edhe në këto 20 sa vite. Kështu që kanë qenë argumentat arkivore, ato që kanë detyruar Presidentin e Republikës, e kanë bindur atë për të dekoruar nacionalistët të rënët si martirë të demokracisë në qytetin e Lushnjës në 1923 në 21 tetor. Për ta bërë pak më të kuptueshme për publikun, çfarë ndodhi në këtë datë, zoti Roshi? Shiko, ka ndryshuar vetëm sistemi i referimit në fakt. Këto dokumenta arkivore i ruajtën ata që kishin pushtetin për 50 vite. Pra i ruajti vetë ai që kreu krimin ose që urdhëroi krimin ndaj këtyre nacionalistëve vetëm Mehmet Shehu. I ruajti si një nder për punën që kishte bërë në shërbim të pushtetit dhe diktaturës. Sot ndryshon sistemi referimit. Duke qenë që jemi në një liri dhe sot këto dokumenta faktojnë një turp të vërtet, në fakt. Pra, dje ishte merit, sot është një turp. Ky sistemi referimit që ka ndryshuar edhe sigurisht në liri gjërat nuk mund të jenë monopoli njërit apo i tjetërit, nuk është më historia e vendit tonë, monopoli e historianëve të djeshëm që pretendonin se vetëm ata dinin të vërtetën, në fakt ata dinin të vërtetën e trillimeve, po jo të vërtetat historike. Në fakt, po të referohem edhe filmave të prodhuar në periudhën e monizmit, ballistët gjithmonë na paraqiten si bashkëpunëtor me armikun. Po deri më sot nuk ka asnjë dokument të vetë. Propagandë, domethënë, po tërësisht një propagandë dhe një mashtrim që është ngritur gjithë sistemi diktatorial mbi të, sepse ata Enver Hoxha ka kërkuar që të rëmbende gjithë emocionin popullor ose të njerëzve të ndershëm se ai gjoja realizoi çlirimin e madh, dhe kryesisht këto po t'i vësh re shkojnë me gjitha në gjitha vendet e lindjes me tentativat marksiste të partive komuniste, në? Përgjithsisht ata duan të rrëmbejnë një kaos të madh dhe kryesisht këto nacionalet, edhe duke i devijuar ato dhe duke mos i vënë në shërbim të qytetarëve, por duke i vënë në shërbim vetëm thjesht pushtetit të tyre. Tashi, përsa i përket këtyre 82 të rënve apo nacionalistëve, këta kanë qenë ushtarë të fikë sfirit, fakt. Nëse i referohem, kanë qenë 67, në më thëmë. Realisht 82. 82, por nga që kanë qënë 67 të pushkatuar një herësh, nësa 2-3 ditë më parë në i beter tjetër ranë edhe pjesa tjetër. Pra e 82 ishtë. I referohem do shta sajtë presidencës? Po, 82 veta ka dekurua presidentin, fakt, po. Këta si ushtarët të fiksfirë, një nga komandantët edhe nga njerëzit më reputativ të ballit në atë kohë, i cili kishte regjistruar një betejë që ka lënë gjurmë në historinë e vendit tonë në atë të Libofshës kundër fashistëve,
italian dhe dy betejë kundër gjermanëve, një në Malakasar, një në Vlorë. Dhe me frikën se imazhin e luftës kundër pushtusve, autoriteti i madh i njerëzve, i kredibiliteti i përfaqësuesve të ballit e shqetësoi shumë Partinë Komuniste dhe kryesisht të dërguarit emisarët jugoslav Miladin Popovicin dhe Dušan Mungošën. Këta ishin ata që kishin mbikëqyrë brigadën e parë sulmuese të Mehmet Çeut dhe ai u bindej veprisht urdhrave të tyre për të mos thënë që i tekalonte ato. Ishte një urdhër domethënë nga serbët për një masakër të tillë. Absolutisht po, me fjalë në dokument duket qartë që biseda që bën Mehmet Çeu me Miladin Popovicin edhe këta u sakrifikuan vetëm thjesht për të hequr ushtarët ose për të detyruar ata që të vjenin ke formacionet komuniste, sepse formacionet komuniste nuk kanë qenë të organizuar ose me një standard luftarak, si të thuash, dhe kanë dashur që të marrin njerëz në një farë mënyrë të detyrojmë në dhunë, por të kenë një lloj prerje ushtarake, si të thuash, ose disipline ose një lloj orientimi. Kjo ka qenë ideja dhe për të marrë atë imazhin se këta ishin të vetmi që luftonin për liri dhe kundër pushtuesve. Kështu që kjo pak a shumë është e vërteta, edhe Mehmet Çeu në fakt këtu del në planin e një terroristi, në fakt është e vërteta, sepse edhe është një krim shumë i shëmtuar, mund të futet e krimet kundër njerëzimit, pra të pushkatosh një herësh 67 veta, më vjen është e pa precedent ndonjëherë në historinë e shumë kombeve të. Zotëroshi, a janë të nevojshme këto dekorime për ballistët? A mund ta shpjegoni me disa shembuj? Po. Po unë them që jo thjesht janë të nevojshme sepse vetëm në planin moral, ata nuk ose përfitojnë ofiqe financiare nga dekreti i presidentit, vetë se e gjithë vlera e shpenzimit të këti dekreti është vetëm printimi në një letër A4, në një format A4. Edhe asgjë tjetër dhe pjesa tjetër është thjesht morale. Por në fakt, ç'është e vërteta, njerëzit tan kanë nevojë për moral. Asnjëherë ne nuk kemi qenë të apasionuar mbas gjërave materiale. Dhe këtu më lejoni të përmend një thënie të Mitat Frashit që përmbushja e nevojave materiale është jetike. Por përmbushja e një misioni të një ideali është fizike, ka thënë Mitati. Kështu që pak a shumë kjo ka qenë leitmotivi si thosh i gjithë njerëzve që kanë besuar në ide demokratike dhe në një konservatorizëm në sfond atëherë që predikonte Mitati në këtë profilin patriotik të tij. Edhe them që herë të avon fakt kontributi real historik i nacionalistëve dhe ideve të Mitatit do të zënë vendin e duhur në historinë e së nesërmes edhe në altarin e demokracisë sigurisht. Zotëroshi, po ta vëmë re me kujdes, në këto dy vitet e fundit kanë shpërthyer kjo klim kritikash në lidhje me ballin kombëtar. Si shpjegohet një gjë tjetër? Është interesante në fakt, unë them që ky është një moment që nxjerr edhe një herë më parë shkrimin e historisë. Atë që Balli Kombëtar Demokrat ka kërkuar prej kohësh, pavarësisht fuqive tona politike, po artikulimi jon ka qenë në mënyrë permanente rishkrimi i historisë së vërtetë dhe për t'u afruar asaj, sepse asnjëherë nuk mund të themi që mund të përshkruash një ngjarje sot, katërciprisht të vërtet të ndodhur shumë vite më para, por i afruash të vërtetës, kjo është tendenca e një historie reale. Historia në fakt që ne kemi sot po të vësh re karakteri interpretuesi i saj është një materializëm dialektik, atë që kemi lënë që në vitet 90, në fakt para viteve 90. Pra është interpretim marksist. Dhe po të vësh re aty shprehet qartë lufta e klasave.
dhe nuk është, pra në historinë e kombit tonë, nuk kemi luft të një race me një racë tjetër, si shkundër ka në gjitha historitë e botës, pra që do të thot e një luft e një kombi, nda një kombi tjetër që ka dashur ta uzurponte. Kjo është ideja në fjallën në racë, nda një racë e tjetër. Edhe në këtë kontekst unë them që ka ardhë momenti që historia duhet të rishkruar, duhet të rishkruar. Unë them që e nesërmja në fakt nuk ekziston sot, që po dhe, por ne duhet të marëm përgjegjësit dhe duhet të jemi shqetësuar për të nesërmen, sepse ajo është ardhmi e fëmijëve tanë, dhe ardhmi e fëmijëve tanë lidhet me të shkuarën tonë, dhe sigurisht ne duhet bëjmë çdo gjë sot për të ndëruar dhe ose për ndikuar pozitivisht për një të ardhme më të mirë nesër. Edhe në këtë kontekst rishkrimi vlerat e vërteta të historisë politike duhet të shkojnë në vendin e duhur, edhe të shifen me optikën e duhur jashtë emocioneve politike, jashtë emocione të fuqive në fakt politike. Tani lind pyetja. Pse ne bëjmë fjalë ose ka debat gjithmonë për historitë politike, sepse kjo është një histori politike në fakt. Nuk është as histori e fizikës, as histori e poezisë, as histori të tjera. Kjo nuk ndodh vetëm në vendin tonë, kjo ndodh në gjithë vendet e botës. Logjika ime është që kjo histori politike jep një produkt të pushtetit politik, pra ndikon në pushtetin politik. Dhe njerëzit janë të ndjeshëm sepse pushtetet politike ndikojnë jetën tonë. Kjo është rrjedha logjike. Kjo ka ndodhur shpesh në. Pse absolutisht po. Që shpjegon arsyen e këtyre. Absolutisht po. Kritikës, domethënë. Sepse ne jemi një vit para zgjedhjeve gati dhe Partia Socialiste është e interesuar të mbajë votat e militantëve ose të atyre njerëzve që ende kanë emocione të shkuarës dhe jetojnë në imagjinatën e së shkuarës. Kështu që ata nuk jetojnë realitetin, por megjithatë ato janë vota dhe Partia Socialiste bën kujdes që ti rrëmbej këto vota sërish. Pra, por është e dëshpëruar, është përpjekje e dëshpëruar sepse do të thotë që një parti qeverise e lë veten në pensionist që e shtin veten si veteran. Realisht veteran duhet të kenë moshën matematikisht mbi 95 vjeç. Në fakt këta janë pensionistë ose janë bi veteranësh, por jo veteranët. Dhe dalin publik ka thosh ti se janë vet veteranët, edhe na tregojnë gjithë historinë, gjëja reale në fakt s'bën gjë tjetër vetë se tregojnë historinë referencë shkuara, asgjë tjetër. Një ndër kritikat që vjen nga kjo stuhi, domethënë kritika që lidhet me Ballën Kombëtar, është se në dokumentat britanike, në arkivet britanike ekzistojnë fragmente ku thuhet që ballistët kanë bashkëpunuar me pushtuesit. A është vërtet kjo? Jo, nuk në fakt prirë së vërtetës nuk ka asnjë dokument, sepse kur themi ne që ka një bashkëpunim, bashkëpunimi bëhet institucional. Pra, nuk ka asnjë firmë, asnjë dokument vetëm, asnjë urdhër të vetëm, asnjë qarkore të vetme të mitat frashit apo të krerëve, drejtues të ballit të kësaj organizate që lindi në fakt mënyra se si lindi kjo organizat, ajo lindi si reakcion ndaj pushtimit fashist. Pra në datën 8 prill 1939 është Mitat Frashi ideoi ngritjen e kësaj organizate, së bashku me Fuad Dibrën, Faik Qukun, Hasan Dosin e shumë personalitete që kishte si bashkëpunëtor dhe miqtë e tij. Kështu që unë them që kaq besoj mjafton. Ndërsa referenca ditare të njerëzve të ndryshëm që kanë patur sigurisht edhe ata perceptimet e tyre, qasjet e tyre politike, këto janë të tjera gjëra, por realisht arkiva, sepse shiko, historia në fakt nuk shkruhet, bëhet për zgjedhje selektive e gjithë dokumentave arkivore. Kështu që edhe historianët në fakt nuk dalin dot nga emocionet politike. Kërkon një nivel kulturor të një shkallët lartë të historianëve në fakt, edhe një largim të presionit politik mbi ta. Në fakt, historianët, çfarë janë historianët sot? Ata janë peng i një vëni të punës, pra peng i eksistencës të tyre njerëzore dhe familjeve të tyre.
Dhe çfarë historie mund të shkruajnë ata? Ne referohemi konkretisht zoti Milo, domethënë. Çfarë historie mund të shkruajnë ata? Jo, zoti Milo e ka për një arsye tjetër, është vetëm refren i historisë shkuar, sepse atë ka artikuluar të tjetrën dhe ka si blok skem në memorinë e tij, edhe nuk i vjen në mënyrë automatike përgjigja, nuk ka lidhje me realitetin e historisë. Në fakt, nëse do të përmendim ne të ndjerin Kristof Rashi, për shkak që e mbanin si historian të madh, në fakt ishte historiani më i madh i falsifikimit, në fakt mjeshtri i falsifikimit, ishte ai që falsifikoi aktin e pavarësisë, certifikatën e lindjes së një shteti. Është akti i pavarësisë apo? Këtë falsifikuan. Për mua mjafton. U falsifikua certifikata e lindjes së një shteti, është falsifikuar gjithë historia. Të tjerat pastaj janë detaje, janë masi pamarrëvisht vogle matematikisht dhe të panevojshme për konsum politik edhe për të marrë kaq shumë energji në një realitet bosh. Historia jo e vërtet ka prodhuar edhe këto simbolet që janë simbolet të cilat përsëri qojnë në prodhimin e pushtetit politik ose janë pikat forta për produktet e pushteteve politike, të njëta gjë janë datat historike, datën e çlirimit, a nuk është absurde që mas 20 sa vitesh ne kemi datën e çlirimit Jugoslavis, pse për shkak se Enver Hoxha i premtoi Titos se do të bëj Republikë e 7 dhe do të njësonte datën e çlirimit me Jugoslavin, kjo gjë dihet. Edhe njëherë është festuar bile 28 nëndori, si ditë e shpallës pavarësis, është gjetur në gazetën organi i Komitet Qendror të Partisë Komuniste, edhe këto dihen, nuk se janë të... Mirë po, me kaq shumë ngulm, edhe me kaq shumë... sepse është fuqia pushtetit, sot që është fuqia e që ka derivuar në fakt mas viteve 90, si dhurat e sistemit të djeshëm të Partia Socialiste sot. Edhe. Pra sot Partia Socialiste e ke një parti që asë nuk është kryuar si partijere nga para, për vetë faktin se do të umbiste fuqin e zdjeshmes, pra ndrojemi nga partije punës në Partijë Socialiste. Pra kemi të bëjmë me një rjedh graduale të vetëm me një terminologji, si thush të përshtatur në kontekstin kohor që jetojmë edhe, ka që kjo është Partijë Socialiste, por nuk ka asin gjë në thelb të ndryshuar nga e shkuara, edhe nga babalarët e tyre, mjerë. Është e çuditshme që orientimi mental i tyre nuk është shkëputur nga ai baballarëve të tyre. Dakor, këtu është socialistët. Po nëse referohemi historisë afërt, në këto 25 vite, në çfarë kanë kontribuar ballistët? Ballkombëtarë. Ne në fakt jemi munduar të lëmë gjurmë edhe në këto 25 vite. Në qoftë se flasim për çështje kombëtare, me që është problemi ditës edhe hynë dhe ke nacionalizmat e qeverisë edhe problemi qam, po them që rezolutën e qamje në parlament shqiptare kanë bërë deputet e ballit. Besoj kaq mjafton për t'u thonë, sepse ne nuk e shohim çështjen qamje si një çështje të një kategorie të caktuar njerëzish. Ne atë e shikojmë si një çështje të shqiptarve, sepse nuk ka rënë si je qam, je lab, je muzeqar, apo je malësor, apo diçka tjetër. Për ne kjo e rëndësishme është, apo je kosovar, apo je maqedonas, shqiptar, nuk ka asnjë rëndësi. Për ne çështja, ato që janë pjesë e çështjeve shqiptare, dhe aq më tepër në rafshin, në një plan me rafshin kombëtar, ne i vlerësojmë. Edhe Balli Kombëtar Demokrat fakt ka qenë aktiv për shkakun ngritjen e Institutit të Studimeve të Krimeve të Komunizmit, ka qenë me propozimin ton, sigurisht me miratimin e mbështetjen e qeverisë djeshme demokratike. Arsyetimi i ngritjes së këtij institucioni, pavarësisht se sot ai nuk ka rolin e duhur, ishte sepse mund duhet të ishte një artifis për dekomunizimin e shoqërisë. Ne shoqëria jonë shqiptare nga kjo vuan nga mentaliteti jo i çlirët, jo një mentalitet i ri, si thuash, i klasës politike orientuar drejt qytetërimit perëndimor euroatlantik, por kemi ende të orientuar edhe të
qerinjërosur të kapur fort me mentalitetin lindor edhe të hetërve të gjithë klasë politike shqiptare që me keqa mi largë të tyre mund tjetë stërnip ose njip, por kryesisht janë bitë tyre në pushtetin e sotshme, nuk ka rëndësi pastaj trajtat e partive, maskat që vendosin politikisht, e kështu, ato janë si një ballo me maska, po janë po të njëjtit njerëz e njëjta filozofi politike, pra është filozofia marksiste ajo që dominon skenën politike. Balli Kombëtar Demokrat fakt është përpjekur ta anonçojë një filozofi të mbështetur në që ka rënjë të fortë në fakt në historinë politike të vendit tonë, ide demokratike të para të ideuara dhe të formësuara nga Mitat Frashi, sepse Mitat Frashi njihet si në historinë e vendit duhet njihet dhe në fakt kjo është realiteti që është formuesi i mendimit politik shqiptar. Dhe në këtë kontekst ne ruajm traditën e ideve të Mitatit, ruajm frymën e konservatorizmit të tij, të traditës kombëtare, të konservatorizmit botëror, edhe sigurisht të problemeve dhe vizionit tonë për të ardhmen. Pra pak a shumë profili i programit Ballit Kombëtar Demokrat është ky, edhe sigurisht edhe të ndihmuar nga disa miq eurodeputet italian edhe senator. Ne kemi anonçuar këtë para një viti para publikut dhe shpresojmë që ngadalë ngadalë kjo të zërë vend ke njerëzit jo vetëm kanë prejardhje gjenetike të ballit, por sigurisht nuk pretendoj që të kemi një kategori të madhe njerëzish që janë fare i hapur, duhet të jem vetvetja, duhet të jem ai për atë që përfaqësoj, por nuk mund të përjashtoj këtu njerëzit që vetvetiu në mënyrë natyrale janë formësuar me ide të djatha në këto 20 e sa vite. Kështu që të gjithë ata që kërkojnë qëndrime korrekte, serioze, të prera, të drejta, mbështetur mbi moral politik dhe mbi një dinjitet njerëzor, vendin e kanë tek Balli Kombëtar Demokrat. Sigurisht, pjesë integrale e njerëzve që besojnë tek ne, pjesa kryesore është janë ish përndjekurit politik, ish pronarët. Ish përndjekurit politik, ata që u dënuan, edhe për shkak të ideve tyre si ndjekës të Mitat Frashit, por edhe ata që nuk kanë qenë ndjekës të Mitat Frashit, pra nuk kanë patur okelion e ballistit, edhe ishpronarët këtu, unë do të thosha që ata janë dënuar gjithë nga regjimi i diktaturës për shkak se në qoftë se do të ngrihej regjimi demokratik i Mitat Frashit, ata do të ishin njerëzit do të drejtonin këtë sistem demokratik. Pra njiheshin si mbështetës sistemit demokratik që Mitat Frashri predikonte një farë mënyre në sfond që mund të që do të sillte, sepse predikimi Mitat Frashit kjo ka qenë ne punojmë për një Shqipëri të lirë dhe demokratike, ka qenë një nga devizat e tij. Pavarësisht se pjesa e organizatës së Ballit Kombëtar ka qenë një organizatë ku futeshin njerëz me bindje të ndryshme politike. Por duke qenë që lindi si reaksion i pushtimit dhe si një organizatë që kërkonte një bashkim kombëtar, pra një Shqipëri etnike, kjo tregon dhe është një pikë e fortë në historinë e kombit ton, që tregon se Mitat Frashi nuk kishte qëllim pushtetin, por kishte qëllim çështjen kombëtare. Pra ai nuk bëri parti politike, siç kundër bëri bën komunistët kundërshtarët e tij. Në 8 nëntor ju e dini, 41-shin Partia Komuniste u themelua. Dhe në momentin që themelon Parti Komunist, parti politike do të thotë që i gatshëm për pushtetin dhe qëllimi i jot në betejë është pushteti. Kështu që kjo është një pikë e fortë. Mitat Frashi, Ballin Kombëtar Demokrat ose Partinë Demokratike të Ballit Kombëtar, pra të këtij fronti që kishte njerëz me bindje të ndryshme, zgjodhi njerëzit me bindje katërciprisht të djatha në filozofinë e konservatorizmit modern evropian botëror, në idetë e kësaj filozofie të bënte një parti të demokratë të Ballit Kombëtar, të titulluar, të shqipruar Balli Kombëtar Demokrat. Nën moto partia jonë në Shqipëria. Pra në Reggio Emilia jashtë vendit tonë dhe në 30 vjetorin 1925. Në këtë moment, Mitati është shpresë se ne sot fillojmë luftën politike për të përmbysur
Partinë Komuniste dhe Pushtetin Komunist në Shqipëri. Pra, kjo është një e vërtetë pamohueshme historike që tregon qëllimin e ideve demokratike të mitatit, qëllimin parimor për çështjen kombëtare dhe jo thjesht pushtetin dhe ashtu siç kundër kishin kundërshtarët e tij politik. Zërosh, duke u shkputur pas nga polemika që ka shkaktuar dekorimi i 67 ballistëve nga ana e presidentit, unë doja të ndalesh në një çështje tjetër që shumë të ndjeshme, do të thon, për vetë Partinë e Ballit Kombëtar Demokrat, siç është kodi zgjedhor. A mendoni se ka kohë për të bërë ndryshimet e nevojshme? Unë them që nëse jemi në nëntor, vullneti politik ekziston në konceptin tim, mjaftojnë edhe 20 ditë për ta bërë kodin, sepse nuk është ndonjë, nuk se do bëjmë shpikje aty. Gjërat kanë dalë dhe të gjithë jemi bindur që cila gjëra mungojnë në kod. Edhe të gjithë jemi të bindur se ky kod që sot është një kod, është një marrëveshje në fakt, midis fortëve, nuk është një kod zgjedhor, që mundot të paracaktoj fitusin në tavolin. Edhe mirë, po problemi është që tashmë gjithë klasa politike shqiptare, gjithë aktorët politik janë bindur se ky kod nuk bën më. Por problemi përsëri është ke paracaktimi fitusit nesër. Kjo i mban të shtangëta të dy palët për të mos u ulur dhe për të mos patur vullnet të çlirit në për ta realizuar një kohë zgjedhor, në një kohë pse jo rekord, brenda 15 ditëve, zori madh formulosh 7 paragrafe në kohë zgjedhor nga 3-4 juristë që kanë atë eksperiencën e duhur, unë them që jo, nëse ka vullnet politik. As baza infrastruktura për të bërë zgjedhjet me elektronik ashtu siç kundër kërkon opozita, nuk besoj se kërkon ndonjë. Sot në treg mjafton të kesh burimet financiare, se gjëra zgjidhen në kohë rekord. Pra është vetëm një çështje vullneti. Po, absolutisht. Numërimi elektronik mund të realizohet. Nëse bën një kontratë me kompaninë e Steve Jobsit të Apple-it, e ka zgjidhur Apple çdo lloj opsioni. Mund të bësh numërim elektronik me dhe biometrik, pra për me emozin e gishtit për të identifikuar. Dhe pak të nuk ka kuptim asgjë tjetër. Tjerat janë artifica pasaj në kod. Ne kemi kërkuar një sër gjëra të tjera, për shembull, problemi financimit të partive politike, nuk ka një balanc mbi besimin e qytetarëve. Në fakt në kod ne kemi propozuar në tryezën e udhëhequr nga Partia Demokratike të koalicionit opozitar që çdo vot të ketë të mendohet si një letër me vlerë, edhe një vot mund t'i përkasi vlera një lek, po themi ne. Çdo parti politike, ajo që merr 5 vota merr 5 lek, ajo që merr 1000 vota merr 1000 lek. Besimi i qytetarëve në përputhje me taksat që paguajnë, kështu duhet shpërndarë, në mënyrë proporcionale dhe të drejtë, me besimin që ata adresojnë te partitë politike. Dhe jo siç kundër sot që kemi dy rrafshe, një rrafsh ato që janë parti parlamentar dhe një rrafsh gjithsasia e votave. Dhe sot ka dhe një diferencim tjetër, këto partitë parlamentare paguan çdo vit gjatë 4 viteve. Pastaj ka edhe një fond caktuar që është vetëm për zgjedhjet. Me këto janë thjesht marifete, në fakt kanë një sens kështu pangopsie në një farë mënyrë, manie në fakt. Sepse gjitha burimet e resurset e bizneseve shkojnë kryesisht ke partitë që kanë posedojnë pushtet. Ne nuk besoj që ka njëri naiv këtu sot, edhe të gjithë njerëzit, unë mendoj se çdo qenie njerëzore ka një varësi psiqike ndaj fuqisë. Si rrjedhimi i kësaj edhe adhurohen edhe diktatorë të ndryshëm për shkak të fuqisë që ata kanë. Në këtë kontekst edhe njerëzit orientohen drejt fuqive politike, edhe gjithë bizneset, gjithë kursimet e tyre ose energjitë e tyre në një farë mënyre mundohen të drejtojnë drejt këtyre fuqive politike që prodhojnë pushtetet dhe pastaj që prodhojnë sigurisht të mira materiale për ta. Kështu që përveç këtyre ka një mendësi kusarësh, thuash, nga partit e mëdhaja për të marrë çdo çentes që adresohet nga qytetarët, nuk ka rëndësi për që parti ka votuar ata, por
të mirat materiale duhet i marrin vetëm këta që kanë në pushtetin, me forcën e kartonit. Unë them që ka një risin fakt, ka leadership i Partisë Demokratike. Si rallëher, kush është kjo? Është që Zoti Basha ka pranuar të gjitha kërkesat e aleatëve, partive të vogla. Kjo do thotë që ai ka një mendësi për mua, ka një mendësi të çlirët, që përshkon ose shkon afrohet me qytetërimin perëndimor euroatlantik. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për mua, për një njeri që posedon ose ka pushtetin kryesor, gjysmën e pushtetit kryesor të thuash në një të tërë, nëse do t'i ndajmë në dy krah e majtë djathtë. Edhe mirë po, është e rëndësishme sepse njerëzit me pushtet ndikojnë tek jeta e qytetarëve, tek ardhmja e vendeve. Ashtu siç ndikon një diktator që mban atë të izoluar, ashtu ndikon një njeri me një mendje të hapur siç Zoti Basha, për të dhënë prosperitet e zhvillim kombit në një liri dhe në një liri tregu, por liri politike dhe sigurisht dinjitet njerëzor, pastaj sepse dinjiteti njerëzor nuk mund të zhvillohet jashtë lirive, jashtë lirisë, ashtu siç kundër e ka thënë Kanti në kryet herës, ne nuk mund të dalim mbi këto parime. Roshi, po të referohemi spektrit politik shqiptar, kohët e fundit janë shtuar edhe dy parti, pikërisht ai Blushit dhe Bajaxhiut. Si shihni këto dy parti, do bëni një ndryshim në zgjedhjet e ardhshme apo jo? Unë them që që të jemi sinqert, nuk kam ndonjë vlerësim për filozofinë e Zotit Blushi dhe për mua nuk ka asnjë rëndësi, është një parti e majtë si gjithë të tjerat dhe në këtë kontekst nuk më shqetëson. Janë 4, 5, 15 apo 100 parti përderisa kanë ndryshojnë vetëm nga emrat e kryetarëve, por jo nga filozofia e tyre. Nuk bie asnjë risi kjo për shqiptarët, në fakt më thënë. Pavarësisht se ai për momentin më vjen ajo që e bashkon Zotin Blushi me interesin qytetar, është thjesht momenti anti-rilindje e cila ka uzurpuar gjithë pushtetin e qeverisës edhe ka kthyer vendin në një vend ku ka më shumë vlerë trafikanti sesa një njeri i ndershëm ose sesa profesori apo sesa një profesionist, një historian, një inxhinier, një mjek, një kështu që kjo do të thotë që qeveria po potencon antivlerat në fakt. Të një sistemi jo demokratik, edhe në këtë kontekst Zoti Blushi ka një rëndësi mënyra se si u shkëput, edhe në këtë kontekst nuk mund të ri pa shprehur pozitivisht për to. Por politikisht është ajo që thash më parë. Për sa i përket Zotit Bojaxhiu, është një parti që pretendon për të marrë interesat e qytetarëve, të qytetarëve të ndershëm, të intelektualëve, me kjo pak a shumë është ajo që ka anoncuar. Po është një treg politik që unë nuk jam xhelos, letë ka vend për të gjithë, jam kundër njerëzve që thonë që ka shumë parti politike në treg, në qoftë se tregu është i lirë me shanset barabarta, vetë ai potencon besimin e qytetarëve, diferencon se kush është më i zoti deli pari dhe kush nuk është deli dyti. Por me këtë kohë zgjedhor që kemi dhe me çfarë ka gjasa të shkojmë në këto zgjedhje, unë them që gjërat janë të paracaktuara dhe nuk ka vlerën që duhet kishte besimi i qytetarëve pra vota. Përderisa gjërat janë, ai që futet i madh në një garë duhet të dalë i madh. Nuk gjivet kjo në botën e qytetëruar. As më larg se Greqia, për shembull, dim që partia e Pasokut u bë parti minora, në minorancë dhe u ngrit partia e Ciprasit. Një parti që ishte shumë e vogël në krahasim me të. Pra, atje ku ka gardë lirë, dominon në publik idetë dhe mendimi, morali politik.
mendimet politike nuk janë në fakt pronë e më të fuqishmit. Ato janë vinë dhe zënë vënd në çdo mendje që mund të ketë aftësinë për ta menduar edhe për ta ideuar edhe për ta artikuluar në publik, kështu që kjo nuk përjashton të vinë ide të qarta edhe nga partitë vogla politike në gjithë spektrin politik, majtas edhe djathas. Kemë edhe një ridimensionim të Partisë Agrare Ambientaliste në kurrizë zotin Agronduka. Po, kjo është parti aleate e opozitës, sigurisht edhe aleate Ballë Kombëtare Demokrat. Ka një nisje të mirë të saj, një startim. Ju uroj sukses jo vetëm Partisë Agrare, por gjithë partive që duan të konkurojnë me një ndershmëri dhe me një program, profil të qartë të tyre, sepse shumë herë artikulohen ose qëndrojnë thjesht në retorika, edhe nuk bien programe alternative për qytetarët. Balli Kombëtar Demokrat është shumë i qartë fakt në çështjen programore. Ne gjithmonë në çdo parë zgjedhjesh dalim me një paketë programore jo më shumë se 10 pika, mase do të kemë shansin t'i shpalos ato para zgjedhjeve në studion tuaj. Do të jemi të qartë, do të jemi të qartë edhe në raport me këtë qeverisje, për sa i përket zhbërjes së atyre ligjeve që kanë cënuar të drejtat e liritë e qytetarëve, se të bësh një shtet ligjor apo të murësh se ke bërë shtet siç kundër thot kryeministri, thjesht është një patologji e shkuarës edhe një mendim për mua që nuk shkon shumë me një leadership, me një mentalitet jo të çlirët. Pra, Zoti Rama predikon një shtet fort, ligj të fort, por të tilla kanë predikojnë kryesisht diktatorët, ka predikuar Hitleri, ato kanë qenë shtete model të fuqisë dhe të zbatimit ligjit, ndërsa shtetet demokratike janë modele të shtetit të së drejtës qytetarëve. Në konceptin e po themin e të një amerikani ose drejtësisë amerikane është më mirë një njeri që ka bërë një faj të jetë jashtë se sa të jetë një njeri pa fajshëm brënda në burg. Pra do thot që prevalon në logikën e tyre e drejta individit, liria e ti. Kjo gjë duhet edhe në vëndin tonë. Në këto tre vite, Boll ka shkelur të drejta, ka bërë një paket të tërë ligjesh për shkelur drejtat e biznesit, drejtat e qytetarëve, të drejten e jetesës së njerëzve, dhe Balli Kombëtar Demokrat do tjetë konkret për gjitha ligjet që do të propozoj Partisë Demokratike qeverisë së nesërme për t'i zhbërë ato, për t'a qëtiruar qytetarin nga ankthi, që i ka kryuar kjo klim terrori, e lartësuar në ligje e qeverisë së sotshme, edhe që i ka quar në një mjerim të tejskashëm qytetarë shqiptarë, të cilët ndihen të rrezikuar për të përballuar jetën, për të përballuar problemet që kanë të fëmijëve të tyre, të shkollimit të tyre, edhe them se o këtë radhë o kur, qytetarë shqiptarë duhet bazohen në moral dhe nuk duhet bazohen ose si thua të bien pre e diskriminimit të tyre, duke i përçmuar përballë një kartë monede 50 eurosh në këmbim të votës. Pra, këtë përçmim qytetarët shqiptarë nuk duhet ta pranojnë. Sistemin e pengut për një vend pune nuk duhet ta pranojnë. Jo për shkak të interesave të opozitës, për shkak të interesave të Luzim Bashës, të Artur Roshtë, të tjerëve që janë opozitë. Jo. Për interesat e tyre në radhë parë, këtë duhet ta bin me një egoizëm që i vjen njeriu në mënyrë natyrale, nga e brëndshme e tij. Sepse besoj që ka ikur koha kur ditët tona të jetës sonë, muajt, vitet, mund t'i falim për një parti të caktuar politike që t'i lëm peng e saj. Nuk besoj që një socialist i ndershëm
kërkon t'i fali partisë vet 3 apo 4 vite robëri, ëh, në shërbim të partisë ti, të rilindjes, sepse duhet fitoj partijë ti dhe ai të për shkak të asaj varësisë psikike që thash që duhet që ka ndaj fuqisë, duhet të ndihet i fuqishëm, edhe pse shet gazeta në libra apo ka një mini market apo ka një biznes që me zore përballon jetën. Pra, duhet të vit tek realiteti. Duhet shohi duhet shohin se 4 vjet që vin janë nuk është një ditë. Nuk është një bigjos që mund ta luash, por është një bigjos shumë i rëndë që ndikon në jetën e tyre dhe të fëmijëve tan, në të ardhmen e prosperitetin e vendit. Ne duhet të orientohemi drejt perëndimit. Gjërat nuk kanë nevojë për mençurira kështu të veçuara, të shkallës siprore, ashtu siç kundër mundohen shumë vetë ata paraqesin veten nga duke folur me një e përsi kështu të dukshme kryeneqësore, kryeministri vele ka bërë shpesh këtë gjithë ministrat e kabinetit, bufon që janë bashkësi boshe në mendim, edhe produkti tyre është dukur, gjitha këto reforma ta shuquajtura nuk kanë sjell asnjë progres për shqiptarët, po kanë sjell vetëm varfëri, një mjerim, një mizerje që kanë humur shpresën dhe janë drejtuar vendeve të perëndimit. Nuk kam pse drejtuar vendeve të perëndimit kur ne mund të adoptojmë ose të pse jo dhe të impostohemi edhe nëse nuk mendojmë 100% si perëndimorët. Për shkak të këtë gjë, të paktën këtë gjë e ka bërë e djatha shqiptare, e qendrë e djathtë si thuaç Partia Demokratike, të paktën impostimin e reformave, ashtu siç kundër është kërkuar nga Bashkimi Evropian, të cilës ju referuat si qeveri e ardhshme. Dhe po sigurisht, dhe kanë meritën, po unë them që ne sot kemi përgjegjësi edhe ndërgjegjen të përputhur me angazhimin e së nesërmes, se shqetësimi jonë kryesor nuk është vetëm thjesht marrje pushtetit, është mbajtja e timi dinjitet. Pra, sfida jonë është rritja e ekonomisë. Sigurisht, rritja e ekonomisë mund të mos jetë vitin e para, po vitin e dytë pushtetit, sepse ekonomia rritet dal nga dal, por optimizmi njerëzve duhet të vijë që në 100 ditë të para të qeverisjes. Dhe them që Zoti Basha ka aftësinë për ta udhëhequr një qeveri me program të qartë, me programe të filozofisë së tij që ka të qendrës liberale, ku rol të madh ka individi, dhe të filozofisë konservatore moderne europiane që ka ballë kombëtar demokrat, të dyja këto filozofi japin një produkt politik model siç është në gjitha vendet e botës. Për ballën kombëtar demokrat, modeli është Partia Republikane Amerikane, Partia Konservatore Angleze dhe gjitha partitë konservatore në Europë. Ky është profili i programit tonë dhe edhe në kontekstin e ambicieve që kemi politike, në një farë mënyrë ai është modeli jon politik, por unë besoj tek ajo që njeriu te ajo që ka thënë Aristoteli që njeriu është ajo çka mendon, edhe unë mendoj se edhe një parti politike është ajo çfarë ka program edhe filozofi ku mbështetet. Kështu që shpresoj se morali këtë radhë do të zhvendosi amoralitetin, do të zhvendosi si thua këtë qeverisje që ka sjell mjerim. Shumë falenderoj që të kisha të emision në ushtrim. Falenderit juve. Të ndërruar të shikues, ishim me Artur Roshin, kreun e ballët kombëtar demokrat, bashkë diskutuam lidhje me polemikat që ka shkaktuar dekorimi i nga në presidentit i 67 balizve, gjithashtu diskutuam për kodin zgjedhor, si dhe strategjinë e opozitës për zgjedhjet e ardhshme. Unë le takim sërish në emision në ardhshëm, bashkë, natë e mirë.